Pse insistuan që të jenë publike këto bisedime në këtë mënyrë? Nuk se ai është formati se si ata e bëjnë. Edhe kur ke parti, edhe kur ishte Biden, ata ka një moment që ata flasin, buzëqeshin, dhe kur dalin zihen edhe me Starmerin, nuk se kanë kaluar mirë. Por kanë bërë një bashkëbisedim, kanë thënë ne jemi aleat strategjik, ne jemi aleat historik, paqja është e rëndësishme. Keir Starmer ishte shumë i tensionuar, siklet ishte. Po, bashkëpunimi është e rëndësishëm dhe mbrapa janë zënë, mbrapa. Edhe me Macronin. Atë kujtojtë sa i tensionuar, sa kulmi tensionit ishte mes Macronit dhe Putinit parë se të fillon të lufta. E vunë atë tavolinë e gjatë. E gjatë, e vërtet. Kujtojtë, as dorën se dha, mirë si kalojti. Por prapë nuk zihen njerëzit në publikisht si quzuaj si rrugat rrugë me presidentin e Amerikës. Që turpshme energji që kanë dhënë. Imagjino sikur këtë gjë t'ia bënin Zelenskit në zyrën e vet në Kiev. Po do bënte të njëjtën sjellje, do të thoshte dili jashtë kujt i fleti kështu. Domethënë, është një gjë duhet të themi. Pa çka se ça është diskutuar, pa çka se si mund të ishte bërë, pa çka se cilat ishin intencionet, pavarësisht sjellja e Zelenskit është e turpshme. Kishte kritika edhe nga vetë brenda Ukrainës nga eksponentët. Po ti e pesh bënte presidenti, ajo ambasadori e bë, vu durën kohë kështu që. Po. Ajo kishte tentuar në atë një orshin të cilin folën pak më herët. Sepse ishte prishur gjë, ishte thyrë, ishte bukë thyrë. Trump reklamoi sot ushimin i cili ishte përgatitur për darkë, solemne. Hamburger, ja kjo është pamja e ambasadorës, e cila ishte në gjendje shumë të rëndë ishte. Mendon se Zelenski ka bërë me qëllim këtë i lirë se jo, unë është aq budalla që shiko edhe aq i mençur nuk rezulton pas gjithë sa gjë që ka ndodhur. Po unë 6 vjet presidenti. Unë mendoj, shiko, ai mund të rri edhe 7, mund të rri edhe 8, mund të rri edhe 10, mund të rri edhe 15. Kjo gjë do ngelet. Kjo pamje do ngelet. Kjo do ngelet. Kjo do ngelet, ai do mbahet mend për këtë. Para të gjitha media botërore. Ai për këtë do mbahet mend. E mba mend Miloševićin që si fryje si gjel kështu. Dhe përfundoi atje si përfundoi, domethënë. E mbaj mend duke hyrë në atë helikopterin duke shkuar në hapë. Edhe përfundoi si përfundoi. Se këto gjëra, liderat për këto gjëra mbajnë mend. Ai kishte shkuar atje, edhe sikur të zihej me Trumpin, ai duhet dilte para botës, tregonte që Trumpi është miku i vet më i ngushtë, pavarësisht se çfarë bën mbrapa kamera. Kjo është dëshmon kulmin e krizës së perëndimit se ku ka vajtur perëndimi me 20 vitet e fundit. Kulmin, ky është kulmi. Asnjëherë s'do ndodhte. Edhe presidenti Bush nuk ka bërë pak, bëri luftën në Irak, u fut rrëzojnë në mënyrë në Afganistan. U fut rrëzojnë në mënyrë ilegjitime dhe jo ligjore presidenti një vendi sovran siç ishte Iraku.